mik, realisht një shprehje me tri shkronja në gjuhën tonë, po me kuptim shumë të madh. Dhe nëse themi mik edhe e kemi për qëllim mikun e vërtet, atëherë i ktill duhet të jetë, ndryshe edhe nuk është mik. Ndryshe nuk ban të jetë edhe të ekzistojë. Për arsye se miqësia tërheq pas vetës, bujar tërheq pas vetës edhe detyrime, edhe obligime, edhe veprime të caktuara. Miqësia ose kërkon besnikri, kërkon dashamirësi, kërkon humanizëm, bamirësi, nga njëherë kërkon edhe altruizëm. Që do në thotë se miku duhet gjithë një t'ja dojtë mirën mikut, edhe për këte t'jetë shumë i përzemërt. Pastaj duhet t'i gjinë dhe t'sarë a i ka nevoj, t'i ndihmoj edhe t'i ofroj, çdo gjatë që mundet t'i ofroj, madje në situatat caktuara miku duhet që edhe nëse vetë ka nevoj, do në thonë njëkosisht, vetë edhe miku, do të thonë të dytë kanë nevojë për njëherë, a i e përparësi nevojës së mikut. Në këtë rast kjo është altruizëm, do të thonë kur njeriu i e përparësi nevojës së tjetrit para nevojës vetanake. Gjithsesi miqësia është shumë e mirë dhe e këndshme të gjitha situatat në të cilat ndodhet njeriu. Kur jemi mirë, miqësia funksionon lehtë, funksionon me ramje të lirë. Për arsye se njerëzit kryesisht në situata të mirëqenjes, kryesisht ndajnë mes vete gëzimet, haren, pa komoditetin, sefan, gjonat e ngjashme. Por në situata të vështira, pra në gjendje të vështirësis, atëherë miqësia funksionon vetëm ajo miqësia e cila është e ujitur me sinqeritet, përzemërsi dhe dashamirësi.